Dosa në fund do flasim për kombëtarin e Shqipërisë ku pritet që në orën 20:45 të përballet me Poloninë, ndeshja e parë për kualifikueset Euro 2024. Por për më shumë kemi në këto momente edhe kolegun Ernest Koçi, me cilin do flasim për formacionet pritshmëritë pasi kemi një trajner të ri. Nesti të përshëndes. Si e kemi atmosferën në kombëtare, ka dalë edhe formacioni zyrtar apo jo? Po Arbër është një kombëtare e cila këtë herë ndoshta edhe duke qenë edhe ndeshja e parë në kualifikueset Europianit 2024 ka shumë entuziazëm dhe optimizëm pavarësisht se përballë do të jetë rivali më i fort në grup, të paktën në letër siç është Polonia. Pak minuta më parë është publikuar edhe formacioni zyrtar, formacioni i parë në ndritimin e trajnerit Brazilian Silvinho, i cili është mësuar dhe na ka treguar edhe më herët se do të zgjidhte një formacion të ngjashëm me skemën 4-3-3, pavarësisht se në grafikën e paraqitur nga UEFA është një formacion me skemën 4-1-3-2, por logjikisht i mbetet aty versionit 4-3-3 kun por duhet theksuar se do të jetë portieri Strakosha i cili ndoshta ka patur edhe një rokad ndaj Etrit Berishës, por duhet theksuar se janë dy portier ose pika më e dobët e Shqipërisë, pasi janë dy portier të cilët nuk kanë patur minuta pothuajse 0 minuta me ekipet e tyre respektive dhe do të jetë një nga problemet ndoshta të kombëtarës shqiptare, por për të pozicionuar më pas në mbrojtje nga krahët do të jetë Elcei Dysaj dhe Ivan Balliu, ndërsa në mbrojtje në qendrën e mbrojtjes Mara Shkumbulla do të mbështetet nga Enea Miaj. Në mesfush Gjasula, i cili le të themi në balotazh me Abrashin, por ky i fundit për shkak të një shqetësimi që ka patur nuk është zgjedhur nga trajneri brazilian dhe do të jetë Gjasula i cili luan në Gjermani dhe do të mbështetet nga Ilber Ramadani, lojtari me më shumë minuta në kombëtaren shqiptare, pjesë e kampionatit skocez dhe më pas Cristiano Aslani, mesfushori që luan me Interin, por te klubi Zicalter ka patur shumë vështirësi për të gjetur minutat e duhura. Për të theksuar dhe me shumë kuriozitet pritet për të parë në sulm Yasir Asani, futbolisti i thirrur Rishtazi, i cili është pjesë e kampionatit në Korenë e Jugut, më herët ka qenë me Partizanin. Sot do të jetë ndeshja e tij debutuese me kombëtarin kuqezi dhe më një herë do të jetë titular, ndërsa nga krau tjetër do tjetë Myrto Ozuni, ndoshta lojtari më në formë i kombëtarës shqiptare duke qenë se në La Ligën 2 me ekipin e Granadës ka kapur kuotat e 20 golave dhe shpresojmë që të ketë ruajtur edhe ndonjë sonte dhe në majën e sulmit do tjetë Sokol Cikalleshi i cili edhe para 2 viteve arriti të shënoi Polonisë, por në atë rast ne humbëm rezultatin 4-1. Sonte shpresojmë të jetë një histori ndryshe. Dukon nëse çfarë thon, mediat polake ka patur një vlerësim ndaj kombëtarës shqiptare apo jo? Patjetër, por vet fakti që Polonia vjen nga një ndeshje e parë e humbur me Çekin me rezultatin 3-1 e ka vënë Poloninë në alarm për vet faktin se i nevojiten pikët dhe një tjetër hap fals, pasi ato ashtu e konsiderojnë nëse nuk fitojnë me Shqipërinë, do të ishte shumë e rëndë për kombëtaren polake dhe ndoshta mund të vijë në pikpyetje edhe trajneri Fernando Santos, sepse edhe Polonia sapo e ka emëruar trajnerin, ndeshjen e parë humbi me Çekin dhe kjo sot do të jetë e dyta, por ajo që mund të jetë ndoshta avantazhi i Shqipërisë është fakti se në kombëtaren polake ka patur disa polemika që vinë që pas botërorit Katar 2022, 3 muaj më parë, kushteti atje vendosi tash problemet e kombëtaren me një shifër të majme, me miliona euro, dhe kjo ka shkaktuar përplasje mes lojtarëve. Nuk dihet nëse ky problem ekziston më apo në kombëtaren polake, por në ndeshjen e parë e pam që si ishte ajo Polonia që ne jemi mësuar gjithmonë që të jetë. Por gjithsesi, edhe Shqipëria pritet me shumë kureshti, duke qenë se do të jetë për herë të parë në ndritimin e Silvinjës, janë eliminatorët e reja dhe është pallur objektiv shkuarja në European, në Europianin e Gjermanisë që zhvillohet në 2024. Nesti, ti ke sjell disa pamje të bukura të tifozërisë kuqezie, apo jo? Pritet që një numër i madh i tifozëve të kenë udhëtuar dhe ta ndjekin këtë ndeshje, apo jo? Të paktën, siç është mësuar nga zyrtarët e federatës që kanë shkuar në Varshavë, priten që të jenë rreth 1000 tifoz shqiptar sonte për të mbështetur kombëtarin kuqezi. Është një numër relativisht i konsiderueshëm, duke qenë se kombëtarja vjen pas disa rezultateve jo të mira dhe ndoshta entuziazmi sa i përket tifozve
nuk është në nivellet më të mira, por duhet theksuar arbër se në qovë se sonte e nisi me këmbën e mbarë, do tjetë një rezultat, ndoshta shpresojmë shumë pozitiv dhe do të shohim që në ndeshjet e tjera, ashtu si që kanë demonstruar gjithmonë tifozët, do tjenë një numër 8 të konsiderueshëm për kombëtarin kuqezi në një transfer, si që është ajo Polonis, kur nuk është edhe më e afërta për Shqiprin, është 1000 tifoz do të jenë shumë dhe pa diskutim që edhe zëri i tyre do të dëgjohet sonte dhe do të jenë siç i themi në gjuhën sportive lojtari i 12 për kombëtarin shqiptar për ta nisur me këmbën e mbarë fushatën eliminatore. Ne sti përkaluar pak edhe te grupi, cilat janë ekipet e tjera me të cilat do të përballet Shqipëria dhe sa i kemi edhe shanset për të kualifikuar. Për ta nisur ndoshta nga vazot që në momentin kur u the shorti, ekipi favorit pa diskutim që është Polonia, një ekip që, siç thamë, vetëm 3 muaj më parë luajti në kampionatin botror të Katari, duke arritur të kaloj edhe grupet. Më pas, në vazën e dytë, ka qenë ekipi Çek që bëri surprizën 3 ditë më parë duke mposhtur Poloninë në ndeshin e parë startuese të grupit E ku ne bëjmë pjesë. Dhe më pas vjen Shqipëria. Kjo është renditja pak a shumë e skuadrave favorite, Poloni, Çeki, Shqipëri. Por gjithsesi duke e u referuar të gjithë potencialit apo emrave të futbolistëve që kanë në përbërje, Shqipëria, si pas ekspertëve, nuk mund tjetë kaq e disbalancuar me këto ekipe, ma dje disa të tjere në krahasime nxjerrin ekipin shqiptar edhe më kualitative dhe mund bëjë diferencën pse jo për të kapur ndoshta edhe vendin e parë në grup. Por gjithsesi, sonte do të jetë shumë e rëndësishme starti për të vijuar me ekipet tjera në grup. Janë dy ekipe që konsiderohen më të letat në letur, si që një Ishuj, Faroe dhe Moldavia, dy ekipe, që të paktën tre ekipet e para, si që ne i përmendëm, i kanë logaritur pikë të marra, por gjithsesi, ne kombëtarë shqiptarë në kam suar shpesherë se mund bëjnë ndeshje të mëdha, ndeshje historike, por mund bëjnë edhe ndeshje ku gabon me kundërshtarë shumë të vegjël dhe pikërisht trajneri Silvinho ka kërkuar që në fillimet e tij që çdo kundërshtar të vlerësohet maksimalisht. Ajo që duhet theksuar këto ditë, 6 ditë stërvitje që janë zhvilluar në Tiranë, për herë të parë ekipi kuqezi stërvitet në kryeqytet, ka qenë një atmosferë, le të themi, më pozitive se ç'ishte më parë në ndritimin e trajnerit të ri. Kjo e pohuar nga vetë trajneri në konferencën për shtyp, por edhe nga futbolistët. Shpresojmë që të ketë qenë vërtet kështu dhe vërtet përkthehet në rezultat. Përkaluar edhe te kampi polak, si është situata atje apo pas humbjes me Çekin, gjithçka është në dyshim? Çeki nuk llogaritet të fare një hap fals me Shqipërinë pasi situata do të bëjë të jetë ndërlikuar, pasi janë dy konkurrentët, le të themi, direkt si Çekia dhe Shqipëria për të shkuar në European. Ne jemi një ekip, jemi një grup me 5 ekipe kombëtare, ndryshe nga disa grupe tjera që janë me 6 dhe ku gabimet kushtojnë më shumë pasi edhe ndeshjet do të jenë më të reduktuara. Pra do të jenë në total 8 ndeshje për secilën kombëtare dhe të gabosh 2 herë do thotë që rrezikon te mase. Polonia me do të kërkojë të shmanget kësaj dhe jo më kot sonte stadiumin e Varshavë do të jetë i mbushur plot e përplot. 56.000 tifoz do të jenë për të mbështetur ekipin polak dhe dihet që ato janë tifoz shumë të zjarrtë dhe kombëtaren e kanë pikën e dobët tyre. Prandaj edhe ekipi kuqezi ndoshta i mësuar me këto transferta të vështira pasi vetëm 2 vite më parë për kualifikueset e botërorit luajtëm në Poloni, por edhe në Shqipëri ndoshta nga ato humbje ne kemi mësuar diçka dhe sonte do ta kthejmë në pjesën tjetër të medaljes anën pozitive, por duhet theksuar se për sa i përket historisë, përballjet me Polonin gjithmonë kanë qenë 8 të vështira për kombëtarin shqiptar. Në 10 përballje historikisht që kanë qenë, 2 prej tyre miqësore, 8 i ka fituar Polonia, ndërsa 2 kanë qenë barazim. Pra në asnjë rast kombëtari kuqezi nuk ka fituar ndaj tyre dhe nëse sonte i arrin do të jetë historike. Por edhe pse trajneri Silvinho ka theksuar se un jam një karakter i cili nuk kanë kohën për mungesat, duhet thënë se mungesat e kombëtarës kuqezi janë të rëndësishme, duke vijuar nga mbrojtja si futbollist si Berat Xhimshiti që ka bërë disa sezone shumë të mira me Atalantën, por edhe Ardian Ismaili, një tjetër mbrojtës i cili luan në Serie A dhe ka marrë minutat konsiderueshme, pa diskutim
që nëse do të ishin në dispozicion, janë dy futbollistë të cilët mund të përdoreshin titular dhe janë përdorur në shumë raste nga trajnerët si Edi Rea më parë, por priteshin edhe sot. Për të vazhduar në mesfush, mungesa më rëndësishme do të jetë Kejdi Bare, i cili është i dëmtuar me Espanyolin, dhe për të shkuar në sulm aty ku ndoshta talenti më i madh i Shqipërisë, i konsideruar jo vetëm nga tifozët, por edhe nga specialistët, Armando Broja, ka psuar një dëmtim të rënd, tashmë ajo është lënë pas dhe ka nisur faza rikuperuese, por le të themi që prej nëntorit dije që Armando Broja nuk do të ishte me Shqipërinë dhe duhet të merrshin masat për këtë. Janë katër futbollistë të cilët do të pa diskutim që do t'i rëndojnë kombëtarës kuqezi, por trajneri Silvinho në pyetjen e bërë është thënë se nuk do të ankohet, nuk është një tip karakteri që shan mungesat, por do të bëjt pa mundur me grupin e lojtarve që kanë dispozicion për të marrë një rezultat pozitiv, ku pozitiv ka lënë kuptohet që mund tjetë edhe barazimi. Edhe i pyetjet fundit në lidhje me kalendarin, sot me Polonin, po më pas si vjojmë? Në fakt, për të kalendar ka qenë një temë diskutuar për vetë faktin se trajneri Silvinho do të debutoj kundër Polonisë, kundër shtajt më të fort dhe nuk ka patur një ndeshje miqësore ose kontrolli për të parë gjendjen e futbolistëve. Do të jetë kjo ndeshje me Polonin e para në grupin E dhe më pas për të parë ndeshjet e radhës të kombëtarës duhet presim muajin qershor ku janë dy ndeshjet me Moldavin dhe Ishujt Faroe. Pra, është ndeshja e parë për trajnerin Silvinho, i emëruar që në janar, ndeshja e parë në 3 muaj ndaj kundërshtarit më të fortë do të ketë sërish një pushim 3 mujor dhe më pas do të jetë ndeshjet e kombëtarës. Ky ka qenë gjithmonë problemi i kombëtarëve, pasi ndeshjet nuk janë të një pasnjëshme, kanë një ndërprerje dhe aq më shumë për trajnerët e rinj, siç është Silvinho që nuk kanë patur mundësinë për të kontrolluar grupin, pavarësisht se koha në dispozicion ka qenë e konsiderueshme, e madhe 6 ditë, 7 ditë për të stërvitur ekipin dhe për të krijuar ndoshta formacionin më të mirë për të hedhur në fush. Duhet theksuar edhe diçka për pjesën e formacionit, pasi në momentin që ne do të kemi topin është 4-3-3, ndërsa në momentin që humbasim do të jetë një formacion 4-5-1 ku dy wingerat, siç thuhet në gjuhën e futbollit, sulmuesit e kraut do të kthehen për të mbrojtur portën tonë dhe në këtë rast portën e Shqipërisë. Nesër të falenderoj për gjithë këto detaje që përcolle edhe në studio, duke dhënë edhe të gjitha hallësitë për kombëtarin dhe shpresojmë shumë që sot të dalim me një fitore nga Polonia. Faleminderit.